Të dashur miq, mos harroni të bëni subscribe në kanalin ton. Faleminderit. Kan fajt të dyja, moderatorja e njohur zbulon defektin e Bora Zemani dhe Olta Muhamedit. Moderatorja e njohur Elona Duro shprehet se Bora Zemani dhe Olta Muhamedi janë jo korrekte me oraret. E ftuar në një diell, Elona u pyet për një defekt të Borës dhe Olcës, duke u shprehur se Bora shkonte gjithmonë me vonesë në fillim të emisionit dhe për këtë ishte përgjegjëse dhe Olca. Moderatorja shtoi se kjo ndodhte për shkak se stiliste i vononte veshjen. Elona ka qenë disa herë në karrigen e opinionistes së përputhen dhe ka bashkëpunuar me të dyja. Nuk e di nëse është defekt dhe nëse është pa i Borës, por Bora vonohej gjithmonë sepse stilistja her pas here i vononte veshjen. Vones në fillim të programit, të dyja e kanë fajin për këtë, edhe Olca edhe Bora. Nuk ka defekt tjetër, shkojnë shumë mirë çdo gjë. Të mos jesh korrekte, defekt është, defekt teknik, është prehur Elona. Kujtojmë se prej ditësh po përflitet se Bora nuk do të jetë më pjesë e përputhen sezonin e ardhshëm, pasi është besuar Dancing with the Stars që do të nisë shpejti.